Pas një raporti të kshyllit të sigurimit në OKB, luftëtarët e ISIS K janë shtetas nga Pakistani, Irani, Azerbajani, Turqia, Rusia, Tajikistani, Uzbekistani dhe një numër i vogëli luftëtarëve arab prej Siris. U kryua në Afganistan gjatë vitit 2014, kur shteti islamik kreu sulme në Irak dhe në Siri. Korasan, pra emri Korasan, i referohet rajonit historik që në ditët e sot me njët si teritor i Afganistanit, Iranit dhe Aziz qëndrore. Arriti të fuqizohet në Lindje dhe verit Afganistanit në kuadrë të synimeve të isisit për të zgjeruar në Azin jugore dhe qëndrore. U tërhojsh prej bastioneve gjatë vitit 2019, kur luftëtaret e ti u përbalën me sulme të forcave arpgane, atyre të huaja si dhe talibande. talibande. Uh, Ndërkaq, është interesant fakti që në kryet të kësaj organizate që ndronë një djalë 29 vjeqar dhe duat ju ledzoj shkurtimisht për është aji. Ndërkaq, emrin duet a kisha këtu në grafik dhe unë nuk e mbaj mënd që t'ja u them gjithësësi. Nga viti 2015, organizata ka humbur 6 lidera drejtues, ata janë vrarë ose ka për të gjallë, ta shmë drejtojt nga i huaj Shabab, ok, e kam emrin, Shabab Al muhayir jo afgan dhe jo pakistanez. Lideri i ri ka lindur në Siri ose në Irak. Ka të shkuar prej luftaraku nga radhët e Al-Qaedas nga Afganistani dhe nga Pakistani.